Si e motivon vetën, domethënë, a bën ndonjë ritual apo cilë që ato fjalë që ja thua vetës që ta bësh një punë, ta kryesh me sukses? Motiv, ke the, si e motivon? Motiv, si e motivon? Motivi im i parë është unë ko pas kohë bëj edhe namaz. Po, ajo është një ritual edhe meditim që bëj. Pas kësaj vjen sporti që bëj, noti edhe boksi, kohëve të fundit ka filluar edhe boks. Është një energji negative të cilën e zbras aty. Nuk është që kam shumë energji negative të mbrenshme, po më pëlqen ta mbaj trupin në fort. Kjo është një motiv i parë. Motivi i dytë është nëna dhe Selvia, të cilët më mbajnë, si të them, më mbajnë me vullnet, me motiv, janë gra të qeta, gra të cilët mund të bësh një muhabet, ta qash një hall edhe qapin këshilla të mira çdo herë, sidomos nëna, e cila është pedagoge, doktore pedagogjisë. Bravo. Okej. Okay. Laura, një pyetje nga ti. Po, cila veti e karakterit tënd të bën ty më një krenar me vetën tënde dhe me personalitetin tënd, përveç pozitivitetit që e the më herët? Po vetja dytë është, se di sa mos e lavdroj veten, jam shumë i sinqert dhe jam shumë direkt me njerëzit. Ndoshta edhe ndonjëherë gaboj sepse s'ka njerëj pa gabime. Vetja dytë është dëgjoj, nuk kam qef çdo herë të flas, kam qef të dëgjoj, i pranoj kritikat e qofshin të mira apo të këqija, i pranoj kritikat, dëgjoj nga të tjerët. Çka më duket vetja më e mirë që mund me pas njëri? Po, mendoj që po, e kam sinqerisht që e kam. Pastaj vetja tretë se di. S'kam edhe shumë, vetë. Kjo mendoj që është vetja dhe i kisha këshilluar të rrit të dëgjojnë më shumë. Faleminderit. Okej, okay, interesant kjo me ndëgju. Emira? Po, unë po shkoj dy në një shpat, do të thonë... Dy në një. Me një pyetje, dy pyetje, po të bëj, po. Po, më interesan, a ke këndu një këngë ku teksti që ka qeni shkruar, ka qeni një ngjarje vërtet, që ka ndodhë, ose e bazu në rastin e dikuit? Jo, ja, jo. Ja. Edhe... Dhe pse t'inglojnë të tila? Po, më interesan, a duhet me prit publikun, një balad, për shambull, prej të e? Edhe një herë pyetja? E dyta, a duhet me prit publikun i balot prej teje? Për shembull, si ju shukon kush të ndau prej beje, krejt e dini, madh i vogël. Beethoven i zdi, e din ka thënë, kë një këngëtar i cili plotëson normat e ka 20 të kualifikuar, mund të bëjt 2 deri në 3 këngë që do t'i dëgjohen tërë jetën. E, po kjo ka në... Edhe është e vërtet, sepse është shumë rëndë bësh mega hit, po flasë për mega hit, kjo për një hit, kushtë ndau për me ka qenë dhe rënditet ndër mega hitet. Është shumë problem të bësh një këngë të tillë, sepse në atë kohë ka pas edhe më pak këngëtar, ka qenë tregu më i varfur. Ashtu. Edhe tash është tregu shumë i pasur, ka shumë konkurrencë. Por të ngjajshme me të, mendoj se mund të bëj. Okej, okay, shumë mirë. Okej. Okay. Asini edhe një pyetje edhe Laura përsëri edhe nga një. Zi, meqense